in the stadium? How you feel? Obviously it's a new experience for me. Është një experience e re për mua. I haven't played there before. Nuk kam luajtur më përpara atje. I heard it's a tough game. Kam dëgjuar më përpara që është një fushë e vështirë të luajë jashtë kundër atyre. You know, the fans are going to be very loud for us, but we're prepared to train all week. Mentally get ready for it. Përgatitur gjatë gjithë javës si nga ana psikologjike për këtë ndeshje. And our ambition is to pick up 3 points. Edhe ambicia jonë është të shkojmë vetëm për 3 pikë nesër atje. Si duket gjendja e skuadrës në përgjithësi? How it looks like the team condition generally. Yeah, there's a lot of hunger in the team. Everyone wants to play. Ka mjaftuari në ekip, çdo kush ka qejf të luajë informacion. We have a few guys that, you know, have problems with small injuries. Disa probleme me dëmtimet. But the manager has built a squad where we have a lot of depth on every position. Trajneri bashkë me drejtorin kanë ndërtuar një ekip që ka lojtarë të mirë në çdo pozicion. And everyone is coming in tomorrow to play. Edhe çdo kush që do të jetë nesër është gati për me luajë. Ju mungon Gjini, një pikë e fortë. Gjini will miss from yellow cards in defense and will help the defense, you know, he help the defense and how much we will miss him also the goal help in defense. Of course, Gjini has been for us a fundamental player so far. Dim që Gjini deri tani ka qenë një lojtar mjaft I rëndësishëm për ne deri këto momente. But like I just said, I mean, we have a replacement on the position. Por siç thash, kena lojtarë mjaft mirë që mund ta zëvendësojnë atë. And the manager knows and made sure that everyone is on the same page in terms of what the game plan is, what we want to do. And yeah, we're going to. Por në fundit është ai trajneri që do të vendosë dhe siç e thash, kemi mjaft lojtarë të mirë që mund ta zëvendësojnë atë. Duke qenë se kampionati u ndërprer në momentin më të mirë. The championship was stopped in the best moment of the team from the national team, and do you think that we will take the rhythm the same like the last match against Elbasan here? Yeah, absolutely. We're very hungry. It's almost like we want to play, and with that break, you know, we build up a lot of hunger now. We can't wait to play tomorrow. Të ndalesë kampionatit na ushtu si mund të më tepër uria për të luajtur neshën edhe nesha Rolca është nesër të kujna vetëm për fitore. Yeah, we're ready to go for tomorrow. Edhe jena gati që shkojmë për nesër. Në aspektin personal, çu po ndjen veten tek Vllaznia. Personally, how feeling yourself here? I've settled in quite well now. It's been I think 3 months exactly now since I signed for the club, and it took me obviously a few weeks. Jam përshtat mjaft mirë. Settled in. Jam gati 3 muaj që jam pjesë e Vllaznisë edhe deri për momentin duke qenë mjaft mirë. With the weather back then being a bit warmer, but now it's more to, you know, level where I played before. It's getting colder. Bad pitches. That's, you know, I'm very well used to. Kushtet atmosferike do të jetë pak më ftohtë, po jam mësuar të luaj më përpara, po ashtu edhe fushat që mund të jenë më tepër rreshje, po ashtu si shumë mësuar më përpara dhe jam duke përshtatur mjaft mirë me vendin. And despite all of this, the only thing that matters is the game tomorrow and nothing else. Për momentin fokusi jonë është vetëm tek neshja nesër dhe asgjë tjetër. Filloi Juve në formacion në fillim të sezonit. Dëmtimi I tij I dha vendet titullare. Started him lineup in the first game of the season, and his injury made you then going back to starting lineup. Now that it's already the rival, you know, it's more in the goal. Of course. That's football. It happens all the time. Kjo është futbolli, ndodh gjithmonë. I've been there before. I was a young goalkeeper. Kam qenë edhe një portier I ri në këtë situata. And Aaron is a very good goalkeeper. E di se Aaron është një portier mjaft I mirë. But like I said, what matters is that we pick up 3 points tomorrow. Por si thash, nuk ka lidhje çdo gjë tjetër, vetëm fitoria nesër, edhe kualitetet që kena çdo pozicion që nga portieri deri te sulmi na bën një ekip më të fortë. And in the end, it's a team sport and we all want to win. Edhe në fund është një sport kolektiv edhe të gjithë dona me fitu nesër dhe të marrim 3 pikë. Vjen presionin e titullit kampion. Do you feel the pressure of champion of the title? Of course, there's always pressure if you play for Vllaznia. I think the fan base normal gjithmonë është një presion. Fansat janë më të mëdhenj në Shqipëri. There's expectations. Edhe ka gjithmonë objektiv dhe pritje për titull, duhet për me përmbush atë. But what's very important because you know fans get emotional for us is to keep focus on what matters, which is the game tomorrow and picking up 3 points. E dim se fansat presin shumë për nesh, por për ne fokusi është gjithmonë neshja Rolca, siç e thashë më përpara 3 pikë në neshjen me Bylisin. Ndërprerja e kampionatit sa ka shërbyer skuadrës, por edhe vetë. For you personally, when the championship stopped, how was for you, you know, this break from national team?
it was good for you? Of course, yeah, it's time to reset it mentally. Po është koha për me pas pak më tepër fokus on në giving the vete, best in training, me don më tepër në 100% every servitje day. 100%, Because knowing that you train every day 100% gives you the confidence to, sepse you know, nëse go into stërvitesh a game and 100% whatever happens then, there's no regrets. atëra do të jesh ashtu edhe nesër dhe nuk do të kesh ndonjë gabim. Fitore të një postjeshme të kombëtarës se kanë dhënë një atmosferë shumë pozitive në mjedisën sportive, por edhe në kapën koçëblu. Ju dhe pse Gjerman, sa keni ndjerë peshën e këtij entuziazmi të Albanian national team won like important matches like away, and you're like German, but how you feel about the Albanian national team winning? Of course, I watched the game actually E kam pa live neshin. and I was sweating myself. I'm not Albanian, but nuk jam shqiptar, po really allon wanted kisha them to win. emocione që të fitonte Shqipëria. I'm half Bosnian myself, so I know it was on the Jam edhe line. pak bosnjak nga origjina. And you know, I'm very happy for Albania. They have a Jam very good shumë i chance to lumtur qualify për now. Shqipërinë, kanë një mundësi mjaftëmirë që të kualifikohen botëror. I will cross my fingers for them to Edhe shpresoj make the që edhe do qualification. të bëj tifozëri për to që të arrijnë kualifikohen botëror. Last thing, you will make a clean sheet in Bilis tomorrow. Of course, I mean, I've heard just there from Endri that we haven't won 3 points since Teuta in January last season, so we have to change that. There's no question about Normal it. që po, me sa kam informata nuk kena pas ndeshje të mira, dhe me thënë rezultate pozitive në ndeshje jashtë, dhe prandaj jam unë aty nesër që të marrim 3 pikë, po ashtu të marrim portën e paprekur. And the team will know this going into the game tomorrow, and this should give us more, you know, energy and hunger even Do të shkojmë to make sure we gjithë get the 3 points. 100% nesër që të marrim 3 pikë. Succese.